shtatë është numri mrekullive të njohura në botë sot. Dhe mrekullia e parë në listë janë piramidat misterioze të Gizës. Këto struktura antike janë mjaft mbreslënëse, dhe fakti që i kanë rezistuar historisë për kaq gjatë është gjithashtu po kaq intrigues. Shumica e njerëzve mendojnë që piramidat janë bërë thirrje si varre për faraonët. E vërteta në anën tjetër është shumë më ndryshe. Qëndroni me ne, teksa së bashku zbulojmë disa të vërteta në lidhje me këto piramida të cilat me shumë mundësi nuk e keni dëgjuar kurrë më parë. Faktet për këtë kryevepër arkitekturore të botës antike janë të shumta, e disa prej tyre mund të duken si një mit. Për shembull, a keni dëgjuar ndonjëherë që një blok i madh ndërtimi të peshoi 10 tonë? Kjo është një ndër arsyet e shumta që piramidat të mëdha egjiptiane i kanë dhënë vetes me të drejtë titullin e mrekullisë së parë ndër 7 mrekullitë e botës. Edhe me teknologjinë e sotshme, shkenca nuk ka qenë në gjendje të rindërtojë këto piramida. Ka pasur shumë pyetje në lidhje me ngritjen e piramidës së madhe të Gizës, dhe disa njerëz nuk besojnë 100% nëse kjo ishte në të vërtetë një vepër arti egjiptian, ose diçka e krijuar nga një formë jashtëtokësore e jetës. Për të kuptuar më shumë rreth kësaj mrekullie antike, ne kemi mbledhur një listë me shumë fakte që shumë pak njerëz i dinë për piramidat misterioze të Egjiptit. Përpara se të filloj me shqyrtimin e këtyre fakteve, nëse dëshironi të shikoni më shumë video të tilla, mos harroni të klikoni butonin subscribe, si dhe butonin e ziles për të mos humbur asnjë nga videot që do të ngarkohen në këtë kanal. Kur ishin të reja, piramidat reflektonin rrezet e diellit, e nëse do të ishim duke i shikuar, do të dukej sikur piramidat të ishin gurë gjigant të çmuar. Piramidat egjiptiane shtrihen në bregun perëndimor të lumit Nil. Sipas mitologjive egjiptiane, ky është vendi i perëndimit të diellit, dhe kjo vendodhje lidhet kryesisht me mbretërinë të vdekurve. Përpos kësaj vendodhje kaq intriguese, piramida e madhe e Gizës është e drejtuar nga poli i veriut të planetit Tokë me një saktësi të jashtëzakonshme. Në matje që janë bërë, është zbuluar se orientimi i piramidës është i shmangur nga poli i veriut me vetëm 1/10 grade. Shkencëtarët nuk janë ende në gjendje që ta shpjegojnë një orientim kaq të saktë në kohën e Egjiptit të lashtë. Diçka edhe më interesante në lidhje me vendodhjen e piramidës së madhe ka të bëjë me koordinatat në të cilat ajo shtrihet. Numri që tregon vendodhjen e piramidës së madhe është 29.97.92.458 grad nga veriu, që në vetvete nuk duket se ka ndonjë domethënie të veçantë, por e vërteta në lidhje me këtë numër është drithëruese. Shumica e njerëzve kanë mësuar në shkollë që shpejtësia e dritës është afërsisht 300 km për sekund. Por e sqaruar në precizionin më të lartë, shpejtësia e dritës është 299.792.458 metër për sekund, numër ky që përputhet me koordinatat e piramidës së Gizës në mënyrë perfekte. Përveç se ishin vende varrimi për faraonët dhe familjet e tyre, piramidat u ndërtuan gjithashtu për të shoqëruar shpirtërisht faraonët e vdekur në jetën e përtejme. Egjiptianët e lashtë ishin mjaft fetar dhe ata besuan se piramidat ishin hyrje të sigurta në jetën tjetër pas vdekjes. Egjiptianët besonin në shumë perëndi dhe besonin se pas vdekjes faraonët kalonin tek perëndit. Ata ndërtuan Sfinksin në hyrjen e piramidave për të mbrojtur mbretërit e vdekur nga sulmet e mundshme shpirtërore. Këto besime çuan në ndërtimin e kësaj strukture kaq të shmuar. Brenda dhomës kryesore të piramidës së madhe, që ndryshe njihet me emrin Khufu, ose siç ne e quajmë, piramida e madhe e Gizës, gjendet një ark graniti. Në shikim të parë, nuk do të vrejnë asgjë të jashtëzakonshme. Duket krejtësisht normale, por kur hidhni një vështrim më të afërt, e kuptoni që është bërë nga një pjesë e fortë, e madhe dhe e pandar graniti, që nuk mund të futet në përkalimin e ngushtë që bën të mundur hyrjen në këtë dhomë. Piramida e madhe e Gizës mbetëroi si struktura më e gjatë në botë e bërë nga njeriu për 3800 vite. Lartësia origjinale e strukturës ishte 146.5 metra, por u zëvendësua nga katedrala Lincoln, e cila u përfundua në vitin 1300 pas Krishtit në një lartësi prej 160 metrash. Lartësia aktuale e piramidës së madhe, pas erozionit dhe mungesës së bllokut më të lartë, mbetet në 138.8 metra. Piramida e madhe ka një masë të jashtëzakonshme prej 5.9 milion ton dhe një vëllim prej 2.5 milion metra shkub. Një fakt tjetër befasues rreth piramidave të Egjiptit është ekzistenca e rrjetës së ndërlikuar të tuneleve të shumta
dhe dhomave misterioze nën piramida. Tunelet janë të vjetra sa vetë toka, dhe në këto tunele gjenden mijëra artefakte. Pavarësisht nga ndryshimi I temperaturave her pas here në ambientin e jashtëm, temperatura brenda këtyre strukturave misterioze nuk ka shkuar kurrë përtej 20 gradë Celsius. Egjipti është një tokë që përballet me një temperaturë shumë të nxehtë gjatë ditës, por që kurrë nuk ka ndikuar në temperaturën brenda piramidave. 20 gradë Celsius është temperatura optimale që shëndron në këto piramida. Se si egjiptianët e lashtë e arritën këtë dizajn të teknologjisë së lartë, mbetet ende për t'u zbuluar, por ky padyshim ishte kondicioner I kohrave antike. Njeriu ka frikë nga koha, koha ka frikë nga piramidat. Kjo është një proverb lashtë arabe, që ju provon se piramidat janë me të vërtet shumë të vjetra në faqen e tokës. Llaçi supërngjitës, I përdorur për të rregulluar bloqet në vendet e tyre, mund të jetë arsyeja për këtë jetgjatësi të jashtëzakonshme. Po flasim për 4 shekuj I gjysmë, pasi piramida e madhe e Gizës u ndërtua afërsisht 2500 vite para Krishtit. Shkencëtarët kanë analizuar llaçin e përdorur pa pushim, por ata ende nuk mund të kuptojnë tërësisht përbërësit e tij. Rreth 5 milion tonë të këtij llaçi u përdorën për të bashkuar këto tulla të rënda, ku secila peshon më shumë se sa një elefant. A e dini se një derë vetme mund të peshonte 20 tonë? Ekzistojnë 3 hyre në piramidën e madhe të Gizës. Dera më e madhe e kthyeshme dhe më e rënda peshon afërsisht 20 tonë. Dera shumë e ekuilibruar, saqë mund të hapni me një dorë nga brenda dhe nuk do t'i ndjeni 20 tonët që ajo mbar. Gjithashtu, është e vendosur në një vend aq perfekt nga jashtë, saqë nuk mund të thuar se ekziston një derë në atë vend. Turistët dhe banorët e Kairos përpiqen të ngjiten në majën e piramidës së madhe të Kufus më shpesh se sa mund ta mendoni. Shumica arrestohen ose ndalohen në vend para se të lihen pa akuzë. Sepse sipas ligjit egjiptian, ngjitja në piramidë është e ndaluar, por jo e paligjshme. Në vitin 2016, një turist 16 vjeçar gjerman ishte në gjendje të ngjitej në piramidë në vetëm 8 minuta. Këto piramida janë as të veçanta, unike dhe të vështira për të ndërtuar, sa edhe sot ndërtimi I tyre do të kushtonte rreth 1 miliard dollar. Piramida e madhe Kufu ka dy dhoma. Një dhomë e madhe është për vetë faraonin, e cila paraprihet nga një galeri madhështore dhe një më e vogël nën të për mbretëreshën. Këto janë krijime komplekse, si në lidhje me saktësinë, ashtu dhe me arkitekturën. Piramidës së madhe të Gizës ju deshën 23 vite për t'u përfunduar. Ndërtimi I këtyre strukturave është ende objekt I hulumtimit. Këto piramida janë përfaqësuese të përsosura të inxhinierisë antike. Dhe ç'është e vërteta, kur mbledh të gjitha faktet e ndërtimit të këtyre piramidave, përputhin e koordinatave, saktësin dhe precizionin me të cilën janë ndërtuar, njëriu arrin në dy përfundime, ose popujt e lasht ishin shumë më të zhvilluar se sa I mendojmë ne, ose këta popuj patë ndihmë nga qenjet e tjera shumë më të përparuara.